Përshëndetje njerëz, mirë se ardhni në një video tjetër. Unë jam Xahi dhe sot njerëz jena rikthyer me një video tjetër. Njerëz, me një video që jeni ka shënuar për momentin një herë, nuk jam në mod të setup ose të kompjuterit, unë keni thotë za bani një video setup së shpejti njerëz ka më bë. Po çuçi keni bën, çuçi keni pun titull njerëz, sa në këtë video njerëz keni bën një video që ju kanë kallzu se ku Xahi jam në tërë Fellnet këtu dhe keni më po bashk. Çuçi keni Andrej, edhe njerëz në fillim kësaj videos ju kisha lutur të bani like këtë video. Jep një minimum një, a ju kanë bo mi Fellnet ose ju, kështë që jep një minimum një nuk oboram. Nëse im rinjë njërë 50 like që ka video, fillim e pikrejt dhe ata se së në këni po follow, këtë rovo më një me shku follow, ala tje ka një apo im live, në mogu për jam pak i lirë. Kështë të njërë që du mi thonë, du mi au reklamu pak Fellnet, dhe vëllu mi po që janë bo. Nëse ju veqen njërës fillim, ba në like, jep një koment që im rinjë 50 like njërës, kena me vazhdu pjes tira dhe me thonë me kërë, se më gjeni thot zaba video ma shumë me kërë, kështë që tash është kura e mirë, e kena bëm mix në rria dhe që shpejt në mund tash një atë disot kalë në Ramazone për arsye një se jina atë gjeru shumë dhe nuk po mujna me po bashkë trika për arsye se edhe po ljodhëm, kështë që nëjse, okej, okay. Edhe po në tërme dhe po përna vy me piu i ma shumë, nëjse. Një që du me thonë, shpesej se kome përgjit ka video, nëse përgjit bane like këtë video, edhe shkujnë ata është pak tja u kalëzaj Fellnet, edhe shpesej se kam ju përgjit gjatë mundime, kina mi përdoj video, kam ju kalëzune e më fillim që ju përdojnëm, edhe mundim, të që shkuj. Ok, një që të po shtili i ri i Fellnet, që që një ka e shene, të po mëjtën jam jash, të janë trijat, është edhe kota që të që këshene, e më një që të janë ta stili i ri, dhe ta është njëzë për duq pak me u kalëzu edhe shkujnë ata një të më thot gjatë mundime që përsej se nuk e kam qazë se i kanë të farë vëzja e hoqike i kanë të farë dhe balancimit njëzë edhe dhe të pak mundim të mirë mja po pasuje njëzë se i kope mësë me drill kështë që njëzë dhe në qatë më thonë shkujnë ata është dhe të mi qukë të fillën një apusht edhe shkujnë ata mund të në vikte kështë që shkuj. Ok, njëzë kjera është të për moment që të është pasatë njësë më keni thë me bo një video tina po që shpejti kena me bo dhe me ta njësë kena pak punë bëllë po kështë që ti him punës fillë njësë është edhe koha këtë gjaj e në zëjtë edhe që kena njësë të ekëm të bandasht të dimër të saj konë gjitë po për asyve njësë nga ka vy njerë për që të nuk mujtë me janë gjitë për asyve njësë që knejt anë i unë prejkë nëse nga ku e kjera se fillë të matë mloja në të të mrejqë njësë Hancock, dhe më thohë ima e guma kështë që njësë shkujna të qyna një pak që pjesën e djotë edhe shkujna dhe mund kej pjesë këna mi po bashkë të jam mutu kështë që shkujmë kënja dhe njëtë që këshirë ma janë që të shlija oke shlija janë ka oke, dhe që janë ngrejëm qëto njëz mirë përsi se mës me lujtë, okej shkujnë ata që shtë shkujnë vje njëz që të pusht shtë të më ngatë se me nëri jo me që kire ma shpejt shkujnë vje shkujnë vje zga bëllë që shtë vje shtë që këtë vend të qënë këtë është shpejt po vizdal që të ma shpejt të qaj okej e që i pak ma nalë që asyja një se filmo është ma e mollë shtejta shtejta një ikë me dërë okej nga të dojë në njëzë dhe qërë që të cëllë është të më rëmë vishë kështë në ej të dhja okej kopë të apështë të i vishë të njëzë shtë të dilo dhe në dhëtë mi
peek outside. Që kja sasht dhe që kja unë dhe që kja që kja vinë qëte qëte kja balon të vinë e saj. Njëz që kjo kap vetët me të rëzit fejlën, se njëz njëmë në këko balancimin, se ju ka kriz qëte në fondë është të ngujna krejtë mirë qëta që kjo onë zetë. Ok, në jasë në është sot dhe në baje ullëm edhe që kjojna ka pak me skip të asyve se bëhet vetja tri për kërgolt. Edhe në jasë në fakt të në qashtë kolë së përdu me bom. Te even nice për duke e di njën se ja kum pa ja kum gjithë të pagat edhe të mantan të mu po të mu për mu duke që ishë për duke përste në shkofët edhe shlija edhe si e njën se të oj ka pa unja më thonë gjyra për duke të fat po i ka te për fat që të që nuk ja kum pas në gjithë dhe i thot i këmë këj të punë që i këmë postë në nëmë se delë kura mi anë gjithë. Ok, hajde qo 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 qo. Qëtë njëzë në fakt këtë njëzë ka pakun prej, kem për qëta ja ka upe edhe në gjyren që knenaj e të ashtë njëzë dhe të mja ngrej këtë ma jashtë nëjësa e se shpejt njëzë këtë kire kom oly për kur më thonë njëzë asën se di. Po se shpejt i komu bolla i san. Okej, qëtë edhe kjo herët. Në thonë njës ato pjesë tira shkujna tani me skip. Në ku t'ja mund t'yna kejt pa asyre se bot vidja t'i për e gop. Në më fërën e zërët e virës i ko 8 mëjë që dimit i ko 5 mëjë që të më thalë cajt që kemë duke të thonë. Në thonë e se këtë gumat janë si dhe mos janë i mund gjitë si këne nuk e ko problem, në më thonë gumat është e njëjtë veti këshyre që shte
në zonën e së janë të kalët aty në pa për shkak se bandasht e kanë qëte njës kanë pas par problem, pëse për kanë problem se ka qëtët balansimet edhe në kumlojmë bashk fillën me njëri se mund shashe qrap me njërë kopë njëher qëte Të më mandi mu pak Që jam otash Dhe të me rej ka fakt që Nuk e kop Dija ka kop jo Nuk e qëtash Dija dhe të mi Qëte Edhe kjo në gjithë Ok, njerë që e kësheni që përduke, njerë alo pa e shukirën Shtë të ashtu qu pak Sa alo nuk e shua, po ta qef Mja u kalzu pak Ti për najs pirina Ok, njerë, zënë e qatë me thonë pashtë në nëshë përduke në pozicionu Kamerën qëtën Dhe që pjes Me në bodë më të e shukirën Ok, ne shkema në gjep Ose për najtë për dyrtën Ok, ne e stash Vez kështë në dalimin kënjënaj Me këtë dalimin kënjë Ok, ne e shkema tash me skepe dhe Ta këshirën fënd që shumë bëkë që Shkujmë Kënjë e zë krejva që një ka shkeni këtë i kam gumët e dimet Jënë dosan e tjera Edhe njështë që një ka shenja kena në gjithë fellët Që këshënën Okej Njështë Ti për fatja kërinë po nështë dhëtë Me qumë me lo Se e bretë është ta, e bretë Kejtë zdralë Që këshënën Që dollëm pak Dhe porën Një pak tas për duket Në është një Që e kështë në okej Një asë në zdiqa me thonë Nësëm një amë ljot pak A dhe nëse amë ljot se deal Kështë që një asë në qatë dëmi thonë që këtë vlogin Këja mundu më fejlën Vectras Kështë që një asë të ashtë i kohë këtë dimet ja këm hek Të ashtë i kohë pak matë Ima zona për kohë tipe matë zona Edhe Qa du mi thonja që kjo ke vlog i shpesej si kom i përqyne si veçan jas bane like Jep një minim njove së do të me që me pas nuk kjerën Së përdi që më ise dhe qaj Pasu e njëse ka roshi edhe ka bo këtë gja Salo Qësë njëz i duha kajta bane like video një këshallu thonë 50 like për këtë video Nësë i përqyne fejlën dyra e rej ju lutë na lënë në e koment mirë edhe Njëm në video tja që ka bajshë që njëz Peace out